Shpeshherë kemi dëgjuar të thuhet, apo themi se gjërat prej nesh janë bashkëveprim me njëra tjetrën. E dim se që e tëra të funksionojë, shumë pjesëza duhet të lidhen së bashku. Kështu, në një ndërtesë ka disa struktura që duhet të qëndrojnë bashkë. Trupi I njeriut është një mekanizëm kompleks, ku të gjitha organet, sistemet dhe aparatet koordinohen për të vepruar si një etër. Për shembull, ende është duke u studiuar lidhja e ngushtë mes peshqisave të njeriut. Studimet tregojnë se nëse dëgjojmë që dikush shqipton bah, por lëvizja e buzëve të tij lexohet nga syri si fah, atëherë automatikisht truri I njeriut do të dëgjojë të jetë thënë fah, sepse shqisat punojnë me njëra tjetrën për interpretimin e dukurive dhe shikimi në këtë rast ka prioritet ndaj dëgjimit. Lidhjet mund të shumë fishojmë. Ne jemi të lidhur me familjarët tanë, me rrethin shoqëror, me të shkuarën tonë. Koncepti sipas të cilit çdo gjë është e ndërlidhur është element I përbashkët I shumë traditave spirituale, besimeve fetare, zhvillimeve shkencore e kështu me radhë. Për shembull Leonardo da Vinci thoshte: "Mëso si të shohësh." Kuptoje se çdo gjë është e lidhur me gjithçka tjetër. Ndërsa Kurani, I cili është fjala e Allahut, është padyshim libri I lidhjeve të përsosura. Brenda kapitujve të këtij libri njeriu mrekullohet kur shese si shumë fishohen lidhjet mes ajeteve kuranore, shkencave eksakte të humane, letërsisë, mistikës, artit e çdo gjëje tjetër që mund të shkojë ose jo njeriu në përmendje. Kjo sepse Kurani është një libër tek I cili mund të gjendet gjithçka. Le ta kujtojmë këtu bindjen e sahabëve, të cilët thoshin se edhe litari I devez po të humbte, ata do ta gjenin atë në Kuran. Tani ne do t'i lëmë gjërat e vogla të pjesshme dhe do ta kthejmë vëmendjen tonë tek gjendjet e vëna përballë njëra tjetrës të pjesëve të kësaj bote të çuditshme dhe do të marrim një shembull për të treguar se gjithçka është ndërlidhur në një mënyrë konkrete, direkte dhe më së të kuptueshme. Vetë njeriu është I lidhur në mënyrë të drejtpërdrejtë me universin. Për ta ilustruar këtë, dua t'ju tregoj një histori të shkurtër, historinë e zemrës. Siç e dimë të gjithë, oksigjeni është elementi jetik për jetën e njerëzit dhe vitalitetin e organeve të trupit të tij. Mushkëria është organi I parë që na vjen në mendje kur flasim për oksigjenin. Mirpo, pa punën e zemrës, do të ishte e pamundur që ky oksigjen të vizitonte të gjitha qelizat e trupit të njerëzit. Çfarë ajo jep zemrës aftësinë për ta transportuar oksigjenin? Sekreti qëndron tek gjaku që pompon zemra, I cili ka në përbërje të vetë molekulën e hemoglobinës, që është një proteinë specializuar për transportimin e oksigjenit. Sërish mund të pyesim, si mundet hemoglobina ta kryejë një proces të tillë? Fal katër atomeve të hekurit që ajo përmban në strukturën e saj. Janë pikrisht këto atome hekurit që lidhen me oksigjenin dhe përçojnë ato kudo në trup përmes gjakut. Historia nuk mbaron këtu. Dikush mund ta pyes veten, si ka mundësi që hekuri I cili ne nxjerrim nga toka të përfundojë mes krahanorit të njerëzit? E vërteta është që hekuri edhe në tokë është I ardhur. Pasi përfitimi I tij fillestar ndodh në univers, përmes përfitimit të yjeve apo supernovave. Shumë prej jush tashmë mund të jenë kujtuar se kanë shekuj që e din këtë të vërtetë përmes dritës së ajetit kuranor, ne e kemi zbritur edhe hekurin, pikrisht në surën me të njëjtin emër, Hadid. Dhe ende nuk kemi të fundi historisë. Ne mund të shtojmë pyetjet. Si shtohet elementi I hekurit në jetën e një ylli, përse u dashka që përthejnë yjet, dhe përpara kësaj, si ndodh formimi I tyre? Që mund të themi për vallëzimin e galaktikave dhe përplasjen e tyre. Sa mendohet jetë numri galaktikave në univers dhe në çfarë raport ndodhen ato me njëra tjetrën? Dhe për një herë është njeriu na paraqitet si një pjesë e rëndësishme e universit, sepse në të vërtetë, gjithë secili prej nesh mbart me vete grimca që e kanë fillesën në aktivitetet më të paimagjinueshme kozmike. Tani le të vim tek pyetja jonë më e rëndësishme. A ka se si e gjithë kjo rrjet lidhjesh të sofistikuara të jetë e kodë dhe rastësishme? Përgjigjja ne ta jap zemra jonë. Çdo rrahje e secilës është e lidhur me historinë e universit dhe na flet për krijuesin e tij, krijuesin e zemrës, hekurit dhe gjithçka tjetër. Tashmë mund të japim një kuptim të ri edhe vargjeve të Ibrahim Hakiut. Nuk më nxën, tha Zoti, tokë qiej, në mënyrën e ndjesive I fshehur zbulua. Nëse ndjesitë I atribuojmë zemrës, mjafton një zeheror si hekuri për ta çuar njeriu drejt zbulimit të ekzistencës hyjnore. Është një stamp e vetme që sundon mbi të gjitha botrat. La ilaha illallah.